Organizata për mbrojtjen e ambientit, Kaça në bashkëpunim me Drejtorinë e Shërbimeve Publike e Drejtorinë e Arsimit kanë organizuar sot një aksion simbolik për pastrimin e Parkut Liria me rastin e ditës ndërkombëtare të tokës, e cila shënohet zakonshëm çdo 22 prill. Flamur Sallahu, përfaqësuesi i organizatës Kaça, ka treguar se ky aksion sot u bë edhe në disa shkolla të qytetit. Kjo është një nismë e organizuar nga Organizata për mbrojtjen e ambientit Kaça, e cila është normal me rastin e ditës së tokës, e cila është në 22 prillin. Se zakonisht është dita ndërkombëtare e tokës, ne kemi dorë sot është data e 19, por për shkak që nxënësat janë në shkollë, edhe kemi pas mundësi me bashkëpunu me nxënësa me drejtin komunal të arsimit, ne kemi tërku e marrë gjitha shkollave në komune, Ferizajt, fshatë, qytete, bashkëpunu me drejtin detyrimin e arsimit, edhe ky aksion sot është ndër gjitha shkollat fillore dhe të mesme në komunën e Ferizajt. Kjo është dita pastrimit të honën bëse që ka me posë aktivitet e tira që ka me shënu edhe në bjellën e drojve, por me gjithat organizata jonë me vëgjitin që e ko, ne kemi posë mundësive të mendimu me qisë dhe duzë shkullave edhe këtë në vëzëtorët që kanë qenë sot këto. Ma shumë promosit tira nuk kemë pas, kështu që kjo nështë ta ma shumë është një farsi vëllaj vëdhjësimi, ma shumë se sa një pastrim i përgjithshëm. Ne kemë qenë kontakt edhe me kryetorët e fshatrave, i kemi bo tiri atë dhe në minuta kemë që kemë pas ditën e marte, i kemë bo tiri që me angazhu dhe fshatrat me angazhu, bashkëpunim me nxënësat, ta është i presim gjatë këtëre ditëve po mërej sot apo nesër, ku të që ata janë lirë me posë për zhvillu aktivitetin e tyre në fshatra. Komuna e Ferizajt ka kompani të kontraktuara për pastrimin e qytetit, por krahas kësaj, ky aksion i sot të mu bë me qëllim ngritje të vedijes së qytetarëve për mos hudhje të mbeturinave në vendet të pacaktuara, ka treguar Sallahu. Përgjithësia është njerëzore, përgjithësia është të ne, nuk është institucioni. Se me gjitha ne ndotim, nuk ndot komuna, nuk ndot pas kompania. Kompania me kapacitetin që ka, mundet me pastru. Por me gjitha, ne nuk mundemi gjatë gjithë ditës me hud me turina, edhe me prit për institucionin që me në një mund neve, betë një natuina me largu. Kështë që nevoja është për vetësëm. Nevoja nuk është për pastim, por nevoja është për vetësëm. Po, ne ka njerë për mënej që kje puna që ne për pastruim, për shkënjë ata që i hajtë si i pastru në të kosh. Fatikisht, njerë që do të vetësu vetëve ti jo, që nuk do të me hud me turina, edhe do të me gjithë vend për me hudë betrujnë që janë kontenjerët që i vendosë komuna, jo me posë aksionit pastrimit që shkemi ne gjithdo vetë që përmente edhe të vetë, edhe ne imi rëndësat ambientaliste, ne imi në ata kanë që këto papërgjësi institucionale, papërgjësi të njerëzve, ta shtë i kemi edhe ligjin, që e dërë me një gjopë 300 euro, po fatikisht, me do të me kërku përgjësia prej institucionit sigurisës cilat nuk e zbatojnë ligjën të rëngë. Kemi hodhje me drina që gjithë kohës, por do me tonë nuk kemi dënime, nuk kemi shqiptim në gjopa, pa për këtë arsye, ne kemi vazhdu në ndotje, edhe organizatët të urnës që që kanë militariste, kena vazhdu në bëve të sem, dhe e sa po shpresim që një dit nuk kemi pas nevoj me dojnë në lidhë bërdhëg, për shak që njërët kanë vëdisu. Këso aksione janë organizuar edhe në vitet e kaluara nga grupet e ndryshme të interesit.